Lavdi Zotit që mblidhemi sërish. Po, ka filluar kjo koha e pushimeve, tani lutemi për njëri tjetrin, për kohën që mund të kalojmë me familjarët apo vetë, në të pushojmë ke Zotit, ta gjejmë atij qetësinë edhe pushimin e vërtet. Le të shohim në këmbë, shkojmë te Zoti në adhurim, falënderim për atë që ai është, për atë që ai ka bërë. Le të lutemi. Zoti dashur, faleminderit për këtë ditë, jemi shumë mirënjohës Zot për hirin tënd. Lutem Perëndi që ta bekosh këtë kohë me njëri tjetrin, Zot, lutem beko fjalën tënde Perëndi. Foli zemrave tona Perëndi dhe na bëj Zot më të ngjashëm me birin tënd të dashur Zot. Në emrin e Zotit tonë Jezu Krisht lutemi. Amen. Yes.
Do kemi kohë në frymë se vëllezërit bëhen gati na ndihmojnë me çantat. Gjithashtu të urojmë mirësalën atyre që janë për të parë, nëse është dikush sot për të parë. Okej. Okay. Zotin. Në fakt, sot me ziprisja që të ndaja këtë mesazh me ju sot, sepse, me thënë drejtën, kur studioj Biblën, pa dyshim që Zotin më mëson, më tregon gjërat të ndryshme, mirë po, kur studioj për një temë caktuar, ashtu si që ndodhë me se cilin për ju që studioni, Zotin ju tregon edhe ndo njerë merë më shumë se sa qëpret, për shembull. Edhe unë sot duaj që disa për i këtyre gjërave që Zotim kam mësuar ndër studimet e fundit që kam bërë,
sa i takon lutjes. Ne dim që par disa javësh, ne kemi folur për lutjen, apo jo, nga Mateo kapitulli 6, është ajo që quhet lutja e dishepujve, apo jo, aty unë që jenë në qiell, u shenjtroftë emri yt, etj, etj, keni parasysh. Edhe të njëjtin gjë e gjejmë tek Ungjilli i Lukës, kapitulli 11. Gjejmë lutje të tjera në fjalën e Zotit. Edhe në fakt, mesazhi sot shumë mirë mund titulloj refleksione, sa i takon lutjes, edhe më mirë shkon kështu, bekime të lutjes. Nuk do të ketë pika sot mesazhi, do të jetë vargje dhe unë do të komentoj ato gjëra që janë vërtet të bukura nga fjala e Perëndis. Mesazhi sot do të jetë konciz, keni për t'u habitur, do të jetë më i shkurtër se sa më përpara. Ndoshta, por ja, leta shohim me radh se për çfarë do të flasim sot. Lutja ne dim shumë mirë që është themelore, është thelbësore. Në fakt është jetësore për jetën tonë. Ashtu siç ne duhet jemi mirënjohës Zotit për fjalën e tij, për kishën, ne duhet jemi mirënjohës Zotit për lutjen. Është një privilegj që ne të mund të kalojmë kohë edhe të flasim me Zotin. E dini që lutja është përmendur në 48 thashë studim Bible, studimi i Biblës është përmendur në 43 nga 66 libra të Biblës, fjala lutem, nëse ju do të shikoni me vëmendje. Edhe unë sot duaj që t'ju japë së pari përmëndjen e parë ku flitet për lutjen. Edhe ne dim shumë mirë që në kishën tonë studiojmë Biblën edhe kemi disa ligje apo regullat studimit Biblës dhe njëri për i tyre është ligji i përmëndjes së parë. Zakonisht kur Zoti jep një, le them, një fjalë apo një shpreje apo një doktrinë të caktuar në përgjithësi aty ku gjendet për të parë vendosen piketat. Do të fillon edhe ka një vijueshmëri pastaj se cili është kuptimi i një fjale apo diçka që ne mësojmë një temë apo sido që të jetë. Për shembull, fjala lutje është përdorur në një kontekst negativ për herë të parë tek libri i Zanafillës, kapitulli 12. Le t'ju shpegoj pak si është puna, tek Zanafilla 12, Abrahami nuk quaj Abraham, po ende nuk e kishte ndruar emrin, apo jo, quaj Abram. Edhe në këtë moment, a i ishte thirur nga uri kaldeazve, për të shkuar në vendin e Kananve. Kishte shkuar në Haran, ndërko, edhe prej andej kishte shkuar, pas ta i shkoj në vendin e Kananit. Aty a i ndërtoj një altar, apo jo, e mbaj mend që ndërtoj një altar Zotit edhe thiri emrin e Zotit. Mirë po, çfarë ndodhi? Diçka e papritur. Ndodhi që aty në vendin e Kananit një zi e madhe buke, ishte me të vërtet një zi e rëndë buke. Edhe ai bëri gabimin, pa u konsultuar me Zotin, edhe shkoi dhe zbriti në Egjipt. Interesante. Edhe aty e futi veten e korkolepsi pak, veten e tij në marrëdhënie me mbretin e Gerarit, nëse ju kujtohet, ai quhej Abimelek, për shkak të gruas së tij Sara, e cila ishte e bukur e pashme. Edhe në kapitullin 12, shikoni me përmendje në vargun 8, thuhet se kthehej u zhvendos drejt malit në lindjet Betelit dhe ngriti çadrat e tij duke pasur Betelin në perëndim dhe ajë në lindje dhe ndërtoi aty një altar kushtuar Zotit dhe i bëri thirrje emrit të Zotit sikundër folëm së bashku. Por në vend pati zi buke dhe Abrami zbriti në Egjipt për të banuar sepse në vendin e tij ishte zi e madhe buke. Pra ishte vërtet një zi e rëndë me siguri, por ndodhi që kur po hynin në Egjipt, ai i tha Sarait, gruas së tij, ja unë e di që ti je grua e pashme dhe kështu egjiptasit, kur egjiptasit do të shojnë, kanë për thënë kjo është gruaja, ti do të më vrasin mua, por do të lënë të gjallë ty, edhe këtu është përdorimi pari, fjales lutja, apo lutëm në Bibel është në vargun 13, shikoni me vëmendje, thot, të lutëm, thuaj që je motra ime, me qëllim që mua të më trajtojnë mirë për shkakun tënd, dhe jeta ime të shpëtoj për hirin tënd. Sigurisht është diçka e papranueshme, ajo që bëri Abrahami. Mirë po, thjesht kuptojmë fjalën lutje. Dhe këtu është jo në kontekstin e një bisede me Zotin, por është prap jepet kuptimi i kësaj fjale. Është në një kontekst njerëzor, horizontal, që kuptimi i fjales të lutem aty është një kërkes. Pra, fjala lutje ose të lutem në Bibël bën fjalë për një kërkes, është thjesht fare. Tani, në raportin ton me Zotin, ne dim që kur themi që i lutemi Zotit, do të thotë që ne i kërkojmë diçka ati, sepse ky është kuptimi i fjalës lutje. Pra ne i kërkojmë diçka Zotit. Edhe në kapitullin 20, interesant, a doni të dini përmendjen e parë në raport me Zotin, dakord, kur është në kontekstin e një bisede me Perëndin, tek Zanafilla kapitulli 20, është e njëta histori që përsëritet më vonë. Edhe në kapitullin 20 thuhet tani ktheja gruan këtij njeriu, sepse ai është një profet.
dhe do të lutet për ty dhe ti ke për të jetuar. Në rast se nuk ja kthen, dije me siguri ke për të vdekur ti dhe tërë njerëzit e tu. Si që shikoni, është shumë interesante, por fjala lutje këtu, kur bën fjalë për një, le të them, lutje ndaj Zotit, ka lidhje me profetin. Edhe profeti, si e shikoni, hera e parë që përmend fjala profet në Bibël, kjo është shumë interesante, ka lidhje me lutjen. Ka lidhje me lutjen. Me të vërtetë të bën habi, po Abrahami si profet që i lutet Zotit. Edhe hera e parë fjala lutje në Bibël e lidhur me profetin. Shumë interesante. Tani tek Luka 11, ne dim shumë mirë është Jezusi që lutet, edhe kemi di shepujt apo jo që dikush i thot na mëso të lutemi. Po, ja, unë thjesht do ta përmend atë. Po them, janë tre gjëra të rëndësishme për çdo besimtar, për secilin prej nesh që jemi ulur në sallë. Janë tre aspekte të jetës tonë njerëzore si besimtar. Së pari është kur Zoti na flet. Zoti na flet, si na flet Zoti? Kur ne lexojmë fjalën e tij Biblën. Kur ne flasim me Zotin, është lutja, edhe kur ne flasim për Zotin, është kur ne dëshmojmë ose inkurajojmë të tjerët në besim, sido që të jetë. Pra janë këto tre gjëra të rëndësishme. Së pari njëri është kur ne dëgjojmë nga Zoti, është përmes fjalës. Edhe sa e rëndësishme që është fjala e Zotit, vëllezër motra. E dini, unë gjatë viteve kam parë njerëz besimtar që kanë marrë vendime pas vendimesh të gabuara. E dini pse? Sepse nuk e lexojnë fjalën e Perëndisë. Është shumë e thjeshtë për ta kuptuar një gjë të tillë. Nuk dua të gjykoj askënd, por njerëzit nuk e lejojnë dritën e fjalës Perëndisë që të depërtojë brenda tyre. Edhe i gjejmë që marrin vendime të cilat nuk kanë asnjë lloj lidhje me vullnetin e Zotit në jetën e tyre, sepse nuk e lejojnë dritën e fjalës Perëndisë të futet brenda jetës tyre. Sa e rëndësishme që është fjala e Zotit. Dhe së dyti është kur ne flasim me Zotin, jo vetëm kur Zoti na flet përmes fjalës, por kur ne flasim me Perëndin, lutja është kaq e rëndësishme, është fundamentale në ecjen tonë. Ne do ta shohim, por lutja është si një nxjerr frymë, marr frymë, është frymëmarrja, duhet të jetë frymëmarrja e jetës si një besimtari. Sa e rëndësishme që është. Dhe së treti, kur ne flasim për Zotin, edhe jo vetëm kur u dëshmojmë të tjerëve për emrin e Krishtit, por edhe njëri tjetrit, besimtarve. U flasim atyre, i inkurajojmë, i nxisim, u tregojmë diçka që Zoti ka bërë në jetën tonë, sa e bukur që është një gjë e tillë. Janë këto tre elementë kaq të rëndësishëm kur ne flasim me besimtarët për Zotin. Në rastet dy të parat, për shembull Zoti na flet përmes fjalës, edhe kur ne i flasim Zotit përmes lutjes. Nëse dy të parat, dy këto pra, janë pjesë të jetës tonë, kjo e treta që ne të flasim për Zotin, do të jetë e natyrshme. Vërtet, Zoti pas mëshirë, nëse mëshirë për ne, nëse ne nuk flasim për Zotin me javë, muaj, nuk dua ta çoj tek viti. Po sinqerisht është e rëndë. Ne përpiqemi të flasim me të tjerët për politikë, për sportin, sidomos tani në këto ditë, edhe nuk flasim për Zotin. Çfarë mbush jetën tonë? Tregon se çfarë mbush jetën tonë, me çfarë ushqejmë ne veten tonë. Edhe ky është një tregues, sigurisht. Është normale për shkakun që lutja ashtu si kundër Jezusi po lutej te Luka 11, siç do ta përmendat pasazhin sot. Është shumë normale si në një familje kur një fëmijë lutet prindit të tij. Sigurisht në varësi të marrëdhënies njerëzore që ju keni pasur në familje, varet për shembull si e keni pasur jetën. Ka për jush që nuk keni pasur marrëdhënie të mira prindërore në familje, edhe nuk e kam fjalën për ju. Por në koncept, në parim, lutja është, ose më saktë marrëdhënia e një fëmije me prindin e tij është një marrëdhënie, le të them, ndihme, mbështetje, mbrojtje, siguri, apo jo. Një fëmijë ka nevojë për këtë gjëra, dhe kur ai kërkon ndihmën e mamit ose të babit në familje, sigurisht që ai ka nevojë për këtë mbështetje, për këtë ndihmë. Edhe në thelb, kjo është marrëdhënia jonë me Zotin. Edhe këtu futet komunikimi, që është lutja, apo jo, që ne komunikojmë me Atin tonë qiellor. Gjërat janë shumë të thjeshta, ndonjëherë ne i koklavisim, por gjërat janë vërtet shumë të thjeshta në sytë e Zotit. Prandaj i quhet Ati ynë. Amen. Ne mund t'i themi atij Abba, At, sikundër do ta shohim gjithashtu. Po këtu tek Luka kapitulli 11, Jezusi modelon lutjen. Mendoni pak.
Jezusin në trajt njerëzore. Dishepujt e shohin, a i lutej në një vend, si mbaroi, një nga dishepujt e ti, tha, Zot, na mësot i lutemi, ashtu si mësoi edhe Gjoni, thot dishepujt e ti. Mendoni, sa jetësore që është lutja. Edhe Jezusi e modelon, a jep modelin e lutje, e një njeriu, se çfar bën a i me Atin qëllor. Edhe këta, kjo trojqi vëmendjen e dishepujve. E thanë, wow, po ti po lutesh? Po na mësone të lutemi. Kjo trojqi vëmendjen e tyre. Është një kontakt kaq intim me Perëndinat. Edhe këta i thanë Jezusit, po ti po lutesh, po ne duam të mësojmë. Na mëso të lutemi. Sa e bukur që është nga fjala e Perëndis. Edhe Jezusi u mëson, u jep atë modelin që thotë, kur të luteni, thoni, aty që janë në qiell, u shenjtroft emri yt, ardh mbretëria jote, bëj vullneti yt në si në qiell, edhe në tokë na jep bukën tonë të përditshme. Çdo ditë bukën tonë të përditshme, na i fal mëkatet tona, sepse dhe ne i falim fajtorët tanë, mos lejo të bijmë në të ndim, por na shpëton nga iliku. E kemi studiuar para disa javëve këtë lutje, nuk do ta shohim sot. Po kjo, Jezusi nuk po thot atyre që e di si është puna, ju do të përsërisni këto fjalë. Jo, apo jo, ne dim që lutja nuk është përsëritje fjalësh. Madje te Mateu 6 kemi folur gjatë për këtë, nuk dua të kaloj kohë tani duke folur, por lutja është nga një zemër e çiltër, e sinqert, e vërtet, me fjalët tona. Në qovë se ne përsërisim fjalë përmendesh, atëre çfarë po bëjmë? Thjesht po përsërisim fjalët e dikujt. Ose tonat, që mund të përsërisim vazhdimisht. Apo si që bëjnë diku që thonë rozarje, për shumë, dhe? Me ato ruaza të përsërisin vazhdimisht, a thua se Zoti nuk i di nevojat që ata kanë edhe i përsërisin. Pra, lutja nuk është e tillë, nuk është të mësosh përmendesh diçka edhe të thuash. Por çfarë po mëson Jezusi këtu tek Luka 11, ose të Mateu 6 sekundër e pama, ju thotë që ja disa gjëra që duhet jenë në lutjen tuaj, në lutje tuaja. Edhe ne kemi folur për këto gjëra. Po, çfarë duhet? Jo që të kemi fjalë të duhura, por të kemi një zemër të sinqertë. Në qoftë se ti ke një zemër të sinqertë përpara Perëndis, ajo është lutja më e mirë që mund t'i bësh aty. Edhe ky është një bekim. Si vazhdon historia, këtu thash nuk do të njemi me lutjen e dishepujve, po thotë dhe u tha atyre te Luka 11, cili për ju ka një mik dhe i shkon në mesnat dhe i thotë, mik, më jep hua tri buk. Sepse më erdhi nga udha një miku im, dhe unë s'kam çfarë t'i vë përpara. Dhe ai nga brenda duke u përgjigjur thotë, mos më mundo, dera është tashmë mbyllur dhe fëmijët e mi janë në shtrat me mua, nuk mund të çohem e të t'jap. Unë po të them, po ju them se edhe nëse nuk çohet t'ja jap sepse e ka mik, do të çohet gjithsesi për shkak të paturpësisë së tij dhe do t'ja jap sa i nevojiten. Tani këtu është një ngjarje e cila duhet parë në kontekstin e kulturës së asaj kohe. Tani, mikpritja në lindjen e mesme ishte një gjë shumë e madhe. Në qovë se i vinte dikujt një mik për vizit në një fshat apo qytet i vogël, qytezi, le ta them, se kshu ishin në atë kohë. Kur dikush shkonte për vizit tek dikush tjetër, të gjithë e merrnin vesh. Edhe të gjithë ndiheshin sikur i kishte ardhur atij personi për vizit, megjithëse mund t'i kishte shkuar tjetrit. Edhe ishin kaq përgjegjës për të ndihmuar edhe kështu ishte në atë kohë, ata ndihmonin me sa mundësi që kishin. Edhe njeriu këtu, të cilit i vjen ky miku në mesnat, nuk është se s'kishte ushqim. Ai kishte ushqim, por nuk kishte bukë. Çfarë do të thotë si ishte buka në atë kohë? Buka nuk ishte si shkojmë ne tani tek më le ta përmend se nuk është për reklam, Somegu apo ku di unë që janë ato të gjatat apo varet si janë frangjolla apo çfarë do që të jenë. Po bukët ishin si pite, do të thënë si një disk, si pizzë, brumi pizzës që po pa ato gjërat përsipër. Buka ishte si një pite e madhe, në atë lloj diametri, për shembull, edhe më të madh. Edhe ishte si një kulaçë i shtypur, dakord, se varet si t'ua shpjegoj, nuk kam një foto këtu që mund t'ju anxhira në fakt. Po mbahej në dorën e djathtë. Gjë rumbullakët, kështu, edhe jo me të majtën, edhe si thua, ata mësonin e vendosin mbi sofër,
edhe me vendosin ta shkullnin, ta situash merrnin një cop nga ajo dhe e përdornin për ta ngjyrë në çanak apo për të marrë ushqimin në një tas apo në një e merrnin me bukë, fusnin tek buka, sepse ishte thash si një pite, edhe e hanin. Pra buka në atë kohë luante rolin e thikës, pirunit edhe lugës. Dakor, jemi të qartë, domethënë nuk kishin këto gjëra, por nëpërmjet bukës ata i merrnin këto edhe i hanin, i fusnin në gojë. Shumë interesante. Edhe këtë njeriu tani kishte ardhur miku në shtëpi. Edhe ne e kemi pasur këtë, edhe jam i bindur dhe tani, po brezi i ri mbase nuk i nje të gjitha gjërat që kemi kaluar, por është zakon edhe në Shqipëri, po edhe në vende të tjera të botës, që kur dikujt i vjen një mik, edhe natën po t'i vjen 2-3 të mëngjesit, ai thot a ke ngrën, edhe i nxjerr i vë ushqim përpara, pavarësisht nga orari. Është si jemi të programuar kur të vjen diku në shtëpi ushqim, edhe i shtrojmë tavolinën ose i vëmë diçka përpara. Nuk e themi për shumë që dëgjoj, tani natë, a fli një herë edhe nesër në mëngjes, ham ushqim. Jo, jemi vërtet të programuar edhe është gjë e mirë. Bëjeni këtë gjë. Nëse dikush ju vjen në shtëpi, është shenjë mikpritjes, ai kush e di si e ka pasur hallin, është lodhur, është i uritur, vërini ushqim përpara ose të paktën thuajeni. Është gjë e mirë shumë. Këta në lindjen e mesme, këta nuk mund të konsiderohej që të mos i nxirrnin ushqim mikut. Edhe buka ishte kaq e rëndësishme. Thash, si mund të hante ushqimin miku? Edhe ndiej vërtet i turpëruar, në qoftë se nuk do t'i nxirrte atë pitën, bukën. Edhe shkon tek ky njeriu i afërt, apo që ishte miku i tij. Edhe shkon në mesnatë. Edhe i thot, mi jep huaj, thot, tri buk. Edhe ky tani, që kishte, fëmijët ishin gjumë, në shtratë edhe, ta nuk mundet të qohen dhe të japë. Edhe ky ngulli aq shumë këmbë, sa që ku duat të dalë të kjo, se do dalë në konkluzionin, pa diskutim, ngulli aq shumë këmbë, sa që ky tjetri do të qohet, për shkak të paturpësisë. Sepse ai nuk do të donte që njerëzit e tjerë të merrnin vesh që ky kishte bukë në shtëpi edhe nuk i dha atij që kishte nevojë. Megjithëse ishte mesnat, megjithëse grua e fëmijët ishin në gjumë, ata kishin një shtëpi ku edhe rinin edhe me kafshët në katin e parë, ishin bashkë. Edhe interesante, për shembull, sa e turpshme do të ishte për atë njeri që të tjerë ta merrnin vesh që ky nuk do t'i jepte bukë. Kur e shikon në kontekstin kulturor, kjo merr një pamje tjetër, si një histori. Edhe thot, për shkak të, gjithsesi për shkak të paturpësisë së tij, do t'i japë sa i nevojitet. Po e dini çfarë tregon Jezusi këtu, që kur një bir apo bie perëndis shkon në lutje për para Zotit, me një nevojë të vërtetë që ai ka, Zoti nuk do që emri i tij të turpërohet. Edhe Zoti është kaq serioz për këtë nevojë të vërtetë që dikush ka edhe insiston përpara Zotit. Me vullnet të mirë, duke thënë Zot, unë kam nevojë. Bëj diçka për mua. Edhe Zoti nuk e kthen. Pa asgjë. Kur ai ka një nevojë të vërtetë. Por çfarë kërkon? Kërkon që ne të jemi insistues. Njerëz që vërtet shprehim nevojën tonë, jo thjesht për vete, po edhe për të tjerët. Në rastin konkret, ai donte të jepte mikut vet bukë, se zakonisht ne kur lutemi Zoti më jep mua. Zoti thot, unë t'i jap dhe siguroj për ty, por gjithçka që ke ti, mund ta vësh në funksion të një tjetri, të nevojës së ti, të hallit të ti. Fokusohu tek të tjerët. Duaj të tjerët, ndihmoj të tjerët, shërbeju të tjerëve, njëri tjetrit, vazhdimisht. Ashtu siç kemi përmendur shpeshherë këtë fjalën njëri tjetri, sa herë përmendet kjo në Dhjatën e Re. Që dishepujt duhet të ishin të ndërvarur, ndihmues, inkurajues, ndërtues ndaj njëri tjetrit. Sa e bukur që është. Edhe Zoti nuk të kthen mbrapsht asgjë. Në qoftë se nevoja jote është e vërtetë, edhe konkretisht jo vetëm për vete, por për tjetrin.
një shembull i një besimtari me Zotin, vërtet. Prandaj në vargun 9 këtu në vijmësi thotë, dhe unë po ju them, lypni dhe do t'ju jepet, kërkoni dhe do t'i gjeni, trokitni dhe do t'ju hapet. Edhe kjo është dëshira e Perëndisë që ne t'i kërkojmë Zotit, të lypim, të trokasim, të marrim, t'i kërkojmë atij. Kjo është dëshira e tij dhe duan ca përpjekje, duhet të insistojmë. Prandaj në vargjet 11 deri në 13, ju thash gjërat do të jenë pikante sot. Por thuhet aty Jezusi se cili nga ju është baba i tillë, që po ti lyp buk djalit, t'i jap një gur, ose po ti lyp një peshk në vend të peshkut, t'i jap një gjarpër. Mbajni mend këtë sepse në fund të mesazhit sot do të krahasojmë diçka. Ose po ti lyp një vez, i jep një akrep. Nëse ju pra qeni të ligj, dini t'u jepni dhuratat të mira bijve tuaj, aq më tepër Ati në qiell do t'ju jap frymën e shenjtë atyre që ja lypin, që ja kërkojnë. Interesante. Ai u thot dishepujve që nëse ju pra që jeni të ligj, dini t'u jepni dhuratat të mira bijve tuaj. Tani Jezusi nuk po flet këtu me farisejt, se ne do të thoshim farisejt janë të ligj. Ata janë të tillë, janë të këtillë. Jezusi po flet me dishepujt. Edhe ju mund thoni, ndoshta je këtu sot edhe thua që, po si ka mundësi që Jezusi u flet dishepujve kështu, që ata janë të ligj. Vezër motra, Jezusi po bën një kontrast, konteksti është lutja, vinëre, po Jezusi po bën një kontrast midis dy natyrave, natyra e njeriut dhe natyra e Perëndisë. Zoti është i mirë, amen? Natyra e njeriut, çfarë meritonim ne? Çfarë meritonim? Ndëshkim, apo jo? Ndëshkim. Kështu që në qovë se përcilesh dhe të vjen keq nga fjale Jezusit, kupto se për çfarë meriton ti. Jo, kupto. Nuk ka asnjë të drejtë, as edhe një. Të gjithë kanë mëkatuar. Kuptoje natyrën tënde. Nëse mos e quaj Jezusi radikal, kur ai thot një të vërtet. Njerëzit janë armiqtë Perëndisë. Për shkak të mëkatit në jetën e tyre dhe sa bekim që është kur ai thot një atë apo dikush që një prind që ka fëmijë, ai kujdeset në mënyrë natyrale për fëmijën e tij. Aq më tepër thot Ati në qiell, do t'ju jap frymën e shenjtë atyre që ja lypin. Tani vjen re këtu bëhet fjalë për frymën e shenjtë që ende nuk ishte dhënë. Pse nuk ishte dhënë fryma? Sepse jemi përpara kryqëzimit të Krishtit apo jo. Ende Jezusi nuk ishte vdekur, varrosur edhe ringjallur. Në fakt tek Ungjilli i Gjonit ai u thotë që ju do të merrni premtimin e Atit, që do të jetë ngushëlluesi apo jo fryma e shenjtë, po ende nuk ishte dhënë. Kur u dha fryma e shenjtë Zotit? Kur Jezusi u ringjall, apo jo? Te Veprat e Apostullëve kapitulli 2, e kemi parasysh historinë, aty ata morën premtimin e Atit. Te Veprat kapitulli 1 ata po prisnin në dhomën e sipërme, thuhet, që të merrnin premtimin e Atit. Ende nuk e kishin marr, po prisnin për frymën e shenjtë ngushëllusin që të ishte brenda tyre. Kështu që kuptoni që biseda e Jezusit është me dishepujt që janë hebrejnë, janë judenj. Edhe ai po e bën një gjë të tillë përpara se sa fryma e shenjtë Zotit të qëndronte tek ata, të vuloste ata nëpërmjet besimit edhe shpëtimit. Kështu që le ta kuptojmë këtë gjë, por e di kush është çelësi këtu? Fryma e Zotit. Fryma e shenjtë. Tani mbase e ulur këtu edhe po thua po për çfarë ke fjalën? Fryma e shenjtë. Shpeshherë e dëgjojmë që flitet për frymën e Zotit, ai është Perëndia pa diskutim. Po çfarë lidhje ka kjo me lutjen? Pa frymën e shenjtë, as që mund të kontaktojmë me Zotin. Shikoni me vëmendje, diçka shumë interesante, shumë pikante. Gjithashtu, para dy javësh më duket folëm për gruan samaritane, është kështu? Le ta shohim diçka që nuk e përmendëm gjatë atij studimi. Ju thash, ka gjëra që mëson, Bibla na mëson, por jo të gjitha thuhen në një predikim. Por shikoni diçka interesante. Besoj se e keni parasysh ku gruaja samaritane thot që etrit tanë adhuroni në këtë mal. Edhe për këtë mal bëjmë fjalë tonë, nëse e mbani mend, cili mal? Gerizim, po. Faleminderit, dikush e përmendi. Dhe ju thoni se në Jeruzalem është vendi ku duhet të adhurohet. Pra nuk është mali Sinai, është mali Gerizim në Samari. Ne pam para dy javësh dhe hartën. Jezusi tha u grua, më beso, vjen ora që as në këtë mal dhe as në Jeruzalem nuk do të adhuroni Atin. Shikoni sa interesante është.
Ju adhuroni atë që se njihni. Ne adhurojmë atë që njohim, sepse shpëtimi vjen nga judejtë. Tani kjo është diçka radikale për një samaritane, për shembull, por edhe për ne në kohën e sotme. Të zërë motra, Jezusi thot, ju adhuroni atë që se njihni. Tani kjo është e rëndë. Thjesht ta dëgjosh nga goja e Krishtit. Ju adhuroni, thot, atë që se njihni. Çfarë do thot kjo? Çfarë do thot kjo? Dini njerëzit shkojnë në një mal, në një vend të lartë, apo në një vakëf, apo në një vend të shenjt, apo çfarë do që e quajnë edhe në kohën e sotme. Hedhin lek aty, apo ndezin një qiri, edhe thonë disa lutjet përsëritura. Edhe mendojnë që e kryen detyrën përpara Perëndis. Edhe mund të thuash fjalë, por nuk e di se ka adhuron. Nuk e di se ka adhuron. Shikoni se është e fortë. Jezusi thotë, ka njerëz që nuk dinë se ka adhuron. Nuk e kanë idenë se ka adhuron. Nuk e dinë fare. Janë të sinqertë madje duke menduar se i pëlqen Perëndis, ndërkohë që e bëjnë të tillë, por e bëjnë një gjë të tillë me sinqeritet, por sipas Jezusit nuk e dinë se ka adhuron. Jeni me mua deri tani? Okej. Okay. Jezusi thot, ne e njohim atë që adhurojmë. Ne e njohim atë që adhurojmë. Po e them me fjalët e mia. Ne e njohim atë që adhurojmë. Ne adhurojmë atë që njohim. Thot, pse? Pse kështu? Sepse shpëtimi vjen nga judejtë. Tani, jeni gati për këtë? Vla motre dashur, në rast se thua ose beson që shpëtimi nuk vjen nga judejtë, nuk je i shpëtuar. Si të duket? Shërën të thua shkishës këshu, por në kontekstin judaik, kupto pak, se kush ishte Jezusi. Ishte jude, dakord? Ishte jude, e nga fisi i Judës. Jeni dakord? Në qovë se ti nuk beson që Jezusi që erdhin në mish, vjen nga judejt. Adhuron atë që nje apo jo? E nje, kush është Perëndia i vërtet? Nga ka ardhur ai sipas mishit, sepse Perëndia u shfaq ku? Në mish. Tani, thënia që thash unë ishte shumë e përgjithshme, sepse ka njerëz që thjesht i besojnë Jezusit edhe shpëtohen, edhe lavdi Zotit për atë, sepse ai është Zoti dhe shpëtimtari. Amen. Po kur thash nuk je i shpëtuar nëse thua, e kam fjalën këtu. Kujdes. Kujdes me Jezu Krisht. Kujdes se çfarë thua për të. Ai është i tillë. Shpëtimi vjen nga judejt. Të pëlqen ose nuk të pëlqen. Ne adhurojmë, thot, atë që njohim. Edhe atë që njohim, e adhurojmë, po ta them, ndryshe. Shpëtimi vjen nga judejt. Bibla është shkruar nga judejt. O, nuk duhet ta pranoj që është kështu. Jezusi është Perëndia u shfaq në mish. Amen? E më nuk të dëgjojnë në një amen, kështu se është shumë e rëndësishme kjo pjesë. Shpëtimi vjen nga judejt. Ti në këtë moment adhuron atë që nje, sepse e nje. Kush është Jezusi? Erdi si pas mishit, apo nga mishi, si pas mishit, ishte nga Davidi. Është kështu? Në prearde, njerëzora. Nga Jozefi, me gjithë se Jozefi nuk ishte baba i ti, por e kuptojmë preardin.
shumë e rëndësishme kjo, puna e Jezusit. Edhe Jezusi ja bën të qartë se ai gruaj, mendoni pak, samaritanët i urrenin judenjt. Po ai sa edhe judenjt i urrenin samaritanët. Edhe Jezusi e ndan shapin nga sheqeri dhe i thotë, "Di si është puna? Prit pak tani, kjo është serioze." Shpëtimi vjen nga judenjt. Adhuron atë që një, apo jo? Në qovë se nuk e një, Jezusin, adhuron diçka që nuk e një. Jo përëndin e vërtet. Ju adhuroni atë që se njini. Ti e një, kush është shpëtimtari yt? Ata adhuro. Ata adhuro. Nuk mund të adhurojmë, në qovë se adhurojmë dikët tjetër, sepse nuk dim se ka adhurojmë, Jezusi është vendi takimit, jo Maria, jo skulpturat, jo shenjtorët. Gjoni 4, 23-24, thot, po vjen ora, madje, ajo ka ardhë, thot Jezusi, që adhuruesit e vërtet, do të adhurojnë Atin në frym dhe në të vërtetën, sepse Ati kërkon të tilë si adhurues të ti. Perëndia është frym, dhe ata që adhurojnë, duhet adhurojnë në frym dhe në të vërtetën. Pra, lutja duhet jetë përmes frymës e shenjtë e Zotit. Fryma e shenjtë e Zotit është ai që bën kontaktin. Ne kontaktin me Zotin e kemi kontakt frymëror. Fryma e shenjtë, sa e rëndësishme është. Në qoftë se Zoti është frym, atëherë kontakti ynë me Zotin është frymëror. Sepse Zoti është frym. Pra unë besoj që është e qartë nga pasazhi dhe në qoftë se dikush nuk e njeh Krishtin dhe është thjesht fetar, mund të jetë hindu, mund të jetë baptist, mund të jetë baptist, fetar, se njeh Zotin. Ai nuk është i shpëtuar, nuk e ka frymën e Zotit brenda tij, nuk mund të ketë kontakt me Zotin, nuk mund të adhurojë sepse nuk e di se ka adhuron. Adhuruesit e vërtet do të adhurojnë Atin në frym dhe në të vërtetën, sepse Ati kërkon të tillë si adhurues të tij. Perëndia është frym dhe ata që adhurojnë duhet të adhurojnë në frym dhe në të vërtetën. Pse? Sepse një njeri i pashpëtuar është i vdekur në frym. Shikoni me vëmendje, këtu te Efezianët 2. Pali thotë, prandaj kujtohuni se ju dikur pagan në mish, të quajtur parethprerja. Nga ata që quajnë rethprerje, që kush janë këta? Judenj apo jo? E cila bëhet me dorë në mish, ishit në atë kohë pa Krishtin, të përjashtuar nga qytetaria e Izraelit dhe të huaj për beslidhjet e premtimit, pa pasur shpresë dhe duke qenë pa perëndinë në botë. Pra pa perëndinë e vërtetë, se kishin idhuj, por pa perëndinë e vërtetë. Edhe thot, por tani në Krishtin Jezus, ju që dikur ishit larg, thot, u afruat me anë të kujt, me anë të gjakut të Krishtit. Sepse ai është paqja jon, ai që bëri nga 2 1. Dhe shembi murin e mesit të ndarjes, duke prishur armisin në mishin e ti, ligjin e urdhërimeve në dogma, pra qëfar bëri, Jezusi e kryzoi në kryq, ligjin, apo jo? A i e përmbushi ligjin. Jo që ligjin nuk ja vlenë, mos më keq kuptoni, por ligji është mësuesi për te Krishti. Edhe thuhet për të krijuar vetë vete nga dy, një njeri të ri duke bërë paqen, dhe duke i pajtuar të dy me Perëndin në një trup të vetëm me anë të kryqit, mbasi vrarë armisin në të thotë, dhe ai erdhi për të predikuar paqen, juve që ishit larg. Pra, ju flet jo hebrejve, dhe atyre që ishin afër, që ishin hebrejnë, sepse përmes ti që të dy thot, kemi hyrje tek Ati në për një frym të vetëm. Që unë sa e bukur që është. Kontaktu ju me Perëndin është frymëror. Edhe na adhurojmë Zotin në frym. Edhe thot, kështu pra, nuk jeni më të huaj e bujtës, por bashkëqytetarë të shejtorëve, pjesëtarë të shtëpisë Perëndisë, të ndërtuar mbi themelin e apostullëve të profetëve, duke qenë Jezu Krishti vetë guri i qoshes, në cilin gjithë ndërtesa e lidhur mirë rritet, për të qenë një tempull i shenjtë në Zotin, në cilin ju jeni bashkë ndërtuar për të qenë banesë e Perëndisë në frym. Sa e bukur që është fjala e Perëndisë. Shpeshherë një njeri pashpëtuar mund t'i lutet Zotit dhe thotë, Zot më ndihmo dhe asgjë nuk ndodh, sepse ai nuk ka kontakt frymëror me Zotin. Dikush thotë, sot je pak i ashpër në mënyrën se si flet, në fakt fjala e Zotit e ndan
shapin nga sheqeri do ta shohim edhe më poshtë se çfarë bën apostulli Paul, por një njeri që ka një zemër të sinqert, edhe i pashpëtuar qoftë. Do ta adhuroj perëndin, që ta adhuroj perëndin e vërtet, Zoti ka mëshirë, edhe ai do ta gjejë të vërtetën. Nuk diskutohet. Por zgjedhja e ti se çfarë do të bëjmë të vërtetën, unë do t'ju jap një ilustrim në fakt. Shikoni te veprat e apostullëve 10. Ishte koha kur Jezusi ishte ringjallur, edhe ishte ngritur lart në qiell. Atëherë këtu thuhet, ndërkohë që dishepujt apostullët ndanin ungjillin, në Cezare ishte një farë njeriu me emër Kornel, kryeqindes i kohortës që quaj italik, i perëndishëm dhe që druante Perëndin me gjithë shtëpinë e tij, jepte shumë lëmosh popullit dhe vazhdimisht i lutej Perëndis. Tani këtu kemi përmendet fjala lutje. Ky njeri ishte romak. Në qovë se unë do përdor një anakronizm, me lejoni ta përdor këta anakronizmin, do thosha që është një italian. Mirë, dakord, jo të gjithë italianet e sotëm janë romakët e asaj kohë, thjesht për ta bërë këtë krasim me ju, prandaj thash është anakronizm. Por ky është katoliku i parë, që përmëndet në Bibël. Interesant. Edhe ky njeri, shikoni, sa herë përmendet një italian në Bibël është njëri i mirë. Është anakronizëm, është romak, binere, nuk po them italian, megjithëse e përmenda, prandaj thash, do ta përmend këtë fjalën anakronizëm. Por ky njeri ishte kryeqindës ose centurion. Pra ishte në krye të 100 ushtarëve, 100 ushtarëve. Edhe ky quhej italik, ishte vërtet njëri që bënte të mira, ky jepte lëmosh, ishte i perëndishëm, e druante, kishte frikë nga Zoti. Kishte frikë nga Perëndia dhe edhe bënte vepra, jepte lëmosh popullit, vazhdimisht i lutej Perëndis. Shikoni çfarë njeriu që ishte. Nuk është shaka kjo. Ishte një person i cili ishte një fetar i vërtet. Një fetar i vërtet. Edhe çfarë thuhet aty, shikoni pak në vargun 2 deri në 4. Thuhet i perëndishëm e lexuam këtë, druante Perëndin me gjithë shtëpinë e tij, jepte shumë lëmosh popullit vazhdimisht i lutej Perëndis. Në vargun 3 thuhet, ai pa qartë në vegim aty rreth orës 9 të ditës, një angjëll i Perëndis që hyri tek ai dhe i tha: "Kornel," dhe ai duke ia ngulur sytë dhe shumë i trembur tha: "Çfar Zot?" Atëherë angjëlli tha: "Lutjet e tua dhe lëmoshet e tua u ngjitën thot si kujtim para Perëndis." Tani këtu shohim që lutjet e tij kujtohen përpara Perëndis. Kjo të bën përshtypje. Por në të vërtetë Zoti nuk ishte marrë ndonjë adhurim nga ai. Ju mund thoni, po çfarë po thua? Ne sapo lexuam Gjonin 4 që Perëndia është frymë dhe të gjithë ata që adhurojnë duhet adhurojnë ku? Në frymë dhe në të vërtetën. Tani nuk dua të jem i prerë në lidhje me këtë, por thjesht po them çfarë thotë fjala e Perëndis, edhe shikoni se do të vazhdojmë, mirëpo e dini për çfarë ka nevojë ky njeri? Ky ka nevojë të shpëtohet. Ky është fetar, por ky nuk e njeh personalisht Zotin Jezu Krisht. Edhe çfarë bën, ky varg zbatohet edhe për një katolikë në ditët e sotme, me që e përmenda. Po është puna e Zotit që t'i dërgoj ati një njeri apo një misionar që ky të shpëtohet. Është puna e Perëndis. Ishte njeri i mirë, po them, jepte lëmosh, me gjithë familjen, i druante Perëndin, edhe bënte veprat mira, i lutej madje ati. Mirë, po puna është, kishte një problem që ishte i pashpëtuar. Edhe puna e Zotit është që ai t'i dërgonte dikë që të fliste me të. Shikoni në vargun 5. Tani dërgo burra në Jop, i thot Kornelit, dhe thirre Simonin që e thrasin Pjetër. Ai është bujtës pranë një farë Simoni, regjës lëkurës, që e ka shtëpinë afër detit. Ai do të thotë çfarë duhet të bësh. Dhe si u largua angjëlli që i foli, Korneli thirri dy nga shërbëtorët e tij dhe një ushtar të perëndishëm nga ata, që rinin gjithnjë, që i rinin pranë gjithnjë, dhe u tregoi gjithçka dhe i dërgoi në Job. Pra ky dërgoi për thirrur Pjetrin, ishte njëri mirë, por i pashpëtuar, ai i bindet më njëherë asaj që dëgjoi. Edhe në vargun shikoni çfarë thuhet në vargun 9, thuhet nesërmen, ndërsa ata po thonin, Zoti po bë punën e tij me Pjetrin tani. Pjetri u ngrit në taracë rreth orës 6 për të lutur, e mori uria, donte të hante, pra vinë re ky donte të lutej. Edhe Pjetri ishte njëri i lutjes. Pjetri kalon të konë në lutje, sigurisht.
Thotë mori Uria dhe donte të hante dhe ndërsa ata të shtëpisë po i përgatitin ushqim, ranë ekstaz dhe pa qiellin e hapur dhe një en si një falni, si një çarçaf të madh që po zbriste drejt i, ishte lidhur në të katër cepat dhe zbritej në tokë dhe brenda ti ishen gjitha llojet e katërkëmshave të tokës dhe bishat dhe zvaranikët dhe shpendët e qiellit dhe i erdhi një zëngriu pjetër therr edhe ha. Pra Zoti bën diçka që do të çojë këtë si misionar tek paganët, edhe ai do që të jap një mësim Pietrit, por Pietri tha kurse si o Zot, sepse unë nuk kam ngrënë kur ndonjë gjë të ndyrë ose të papastër. Interesant, Pietri këtu i thot Zotit që unë këtë nuk mund ta bëj një gjë të tillë. Edhe interesant sepse Zoti ka më shumë probleme me besimtarët, me misionarët, me predikusit sesa me një njerëz që është fetar apo katolik, çfarë ishte ai, domethënë. Duhet që ti mbush mendjen këtij Pietrit që të hedh hapin. Shumë interesante. Edhe në vargun 15, shikoni, dhe zëri tha përsëri për dytën herë gjërat që Perëndia i ka pastruar, ti mos i quaj të ndyra. Pra Zoti përsëriti atë mesazh, edhe shkon te Korneli Pietri. Në vargun 25 dhe 26, shikoni me vëmendje, thuhet kur hyri Pietri, Korneli i doli para, i ra ndër këmbë dhe adhuroi. Por Pietri e ngriti duke thënë, griu, shpejt, unë jam një njeri. Tani, ju e dini që Pietri konsiderohet si papa i parë, e dini këtë gjë nga kisha romake, që ose nuk e dinit, ja, e morët vesh. Po Pietri, jo vetëm që nuk pranoj adhurim këtu, shikoni, po Pietri ishte i martuar, nuk kualifikoj për të qenë papë. Nuk ka lidhje me papën që ne shohim sot në Romë. Shikoni vargu 27 dhe duke biseduar me të, hyri dhe gjeti mbledhur shumë njerëz dhe ai u tha atyre, ju e dini se nuk është e lishme që një judet të shoqërohet me një të huaj ose të hyjë në shtëpinë e tij, por Perëndia më dëfteu që të mos e quaj asnjë njeri të ndyra të papastër. Thot Pietri, ishte Pietri duke folur. Prandaj sapo më ftuat të vijë erdha pa kundërshtuar. Tani po pyes për çfarë syje më keni dërguar ftesë? Për çfarë syje? Dhe Korneli tha që prej ditësh agjëroja deri në këtë orë dhe fillon edhe tregon çfarë i ndodhi. Kalojmë pak vargjet, në vargun 34, shikoni, jemi në vargun 30 i kalojmë këto vargjet. Korneli tregon historinë e tij. Edhe në vargun 34 Pietri hapi gojën dhe tha: në të vërtetë po e marr vesh. Më përpara tha: s'po e marr vesh për çfarë syje? Për çfarë syje më keni dërguar ftesë? Tani po thot: në të vërtetë po e marr vesh. Tani e kuptoj pse jam këtu. Shikoni, se Perëndia nuk tregohet i anshëm. Zoti është i drejtë, amen? Zoti nuk është i anshëm. Por në çfarë do kombi, ai që ka frikë prej ti, prej Zotit, dhe që vepron drejtësisht, thot, është i pranuar nga ai. Nuk thot është i shpëtuar, por thot është i pranuar. Zoti do të kujdeset për atë person. Edhe në rastin konkret, dini çfarë bën për Kornelin, ai dërgon Pietrin tek ai. Edhe Pietri ka vetëm një mesazh për të predikuar. Beson Jezu Krishtin, e do të shpëtohesh. Një fjalë ka Pietri. Ky është mesazhi i Pietrit. Edhe kjo gjë ndodhi në vargun 44, thuhet Pietri po i thoshte këto fjalë, fryma e shenjtë Rambit, gjithë ata që po e dëgjonin fjalën. Pra thuhet fryma e shenjtë e Zotit. E dini që megjithse Korneli kishte gjithë ato cilësi të mira, ashtu siç ka shumë fetar në botë, kjo nuk mjafton për ta çuar atë person në parajsë. Ai ka nevojë për Jezu Krisht. Edhe duhet shkonte Pietri tek ai që ai të shpëtojë dhe Zoti shikon zemrën. Tani Korneli, fakti që ai ka frymën e Zotit brenda tij, interesante, ai tani mund t'i flas Zotit nëpërmjet lutjes. Ai mund të ketë kontakt me Zotin sepse ka një frymë me të. Shikoni se është shumë e rëndësishme kjo. Në vargun e Romakët kapitulli 8, shikoni këtu Pali e ndan shapin nga sheqeri. Po lexojmë Biblën, ha? Vlezër motra, jo opinionet tona, po janë është fjala e Zotit. Shikoni çfarë thotë. Prandaj ata që janë në mish, thot Pali, nuk mund t'i pëlqejnë Perëndis. Nëse fryma e Perëndis banon në ju, ju nuk jeni më në mish, por në frym.
Shikoni në vargun 9, pjesë 2 të vargut 8. Por në qofse ndikush, në qofse dikush, në qofse ndokush, në qofse ndokush, nuk ka frymën e Krishtit, nuk është i ti. Jezusi tha te Gjoni 4, Jezusi tha te Luka 11, që kush ja kërkon atit frymën, ai do t'ju jap. Edhe këtu thot, në qofse nuk e ka frymën e Krishtit, nuk është i ti. Edhe thot, dhe nëse Krishti është në ju, trupi është i vdekur për shkak të mëkatit, por fryma është jetë për shkak të drejtësisë, por në qofse fryma atij që ringjalli Krishtin pse vdekurish banon në ju. Në fakt, një njerëz që i beson Krishtit, sipas fjalës së Zotit, fryma e Perëndis banon brenda tij. Efezianët 1, vargu 13, thot një gjë të tillë. Ai që ringjalli Krishtin prej së vdekurish do t'u jap jetën dhe trupave tuaj vdekatar me anë të frymës së tij që banon në ju. Ai është kapari i trashëgimisë që na vulos, na ka vulosur në momentin e shpëtimit. Ai banon në ne. Efezianët 4:30 tregon që ai banon në ne. Ai banon në ne. Ai që nuk e ka frymën e Krishtit, nuk është i tij. Shikoni që pali e ndan shapin nga sheqeri. Sot jemi në frymë, ne që i besojmë Krishtit. Edhe te Efezianët 2, tre vargjet e para, shikoni në kontekst, a ju dha jetë edhe juve, thot që ishit të vdekur në shkelje dhe në mëkate, thot. Në cilat keni ecur dikur, si pas ecjes e kësaj bote, si pas prisit pushtetit të ardhit, si pas frymës, që vepron tani në bitë e mosbindjes. Është një frymë tjetër që vepron, jashtë frymës e Zotit. Fryma e të ligut, e satanit, që vepron në bitë e mosbindjes, të përmjet të cilve dhe ne dikur jetuam në lakmit e mishit ton duke i plotësuar vullnetet e mishit dhe të mendjes dhe prej natyre bitë e zemërimit si edhe të tjerët. Prej natyre, thot, bitë e zemërimit si edhe të tjerët. Edhe thot, juve ishit të vdekur më përpara. Ne ishim të vdekur në faje dhe në mëkate, frymërisht. Nuk e kishim frymën e Zotit, ishte shkëputur ai receptori i komunikimit me Zotin, sepse kontakti me Zotin është përmes frymës. Ne kemi hyrje për tek ai në për një frymë të vetme. Ai është fryma e shenjtë e Zotit. Ai në momentin që dikush shpëtohet, hyn brenda atij njeriu, edhe bashkohet me frymën e njeriu dhe bëhet një. Edhe ky njeri rilind frymërisht. Si pas fjales Perëndis, letër pare Gjonit, kapitullit 2. Pra, ne sot jemi një frymë me Zotin, pra ndaj të letër pare Korintesve 6, vargu 19, thuhet, ai që bashkohet me Zotin, thot, është një frymë me të. Një frymë me të. Është një martesë frymërore. Fryma jonë e njeriut bëhet njësh me frymën e shenjtë Perëndis. Ai që bashkohet me Zotin, bëhet një frymë me të. Letër pari Korintesve 6, vargu 19. Interesante, po është e vërtet. Te Romakët 8 dhe vargu 15, thot, sepse ju nuk keni marrë një frymë sklavërie që të keni përsëri frikë, por keni marrë frymën e kujt? Të birrisë, ka ndodhur një lindje frymërore brenda jush. Edhe keni marrë frymën e birrisë me anë të cilës ne thrasim Abba o At. Shikoni sa e bukur është fjala e Zotit. E keni dëgjuar fetar që t'i thonë Perëndis At? Dikë që lutet? O Perëndi, mund t'i thonë, o Allah, o ku diun se çfarë? Po Ati im, qellor. Ne mund t'i lutemi atij At. Abba. Sepse na ka dhënë jetë. Edhe ne kemi këtë frymë që thërret, ne kemi shumë normale që ti drejtohemi aty si aty ynë qellor. Aty ynë. O At. Kështu fillojmë lutjet ne apo jo? Ati dashur, faleminderit që më ke shpëtuar, më ke dhënë jetë. Më ke futur në familjen tënde, je një At për mua, një familje frymërore. Sa e bukur që është. Lutja vërtet nuk është duke mësuar fjalë përmendesh. Dhe zërmotra, në qofse ti lutesh me një njeri tjetër, qofte edhe nga kisha, apo lutesh në publik, nuk ka rëndësi fjalët. Mos u përpiq ti gjesh fjalë të bukura. Ajo që Zoti ti intereson për ty është një zemër e çiltër,
e sinqert, një zemër e hapur. Mos u shqetëso për fjalët. Ndonjëherë edhe kur nuk kanë ato fjalë që ty të pëlqejnë, ajo është lutja që i pëlqen Zotit. Edhe kur fjalët që të nxjerrin nga goja, ndoshta nuk të pëlqejnë ty. Zotit të pëlqejnë. Mos u shqetëso për fjalët. Ki një zemër të vërtet, të sinqert, për pare Zotit. Edhe folja ti. Folja ti, ashtu si ti e ndjen. Lutja e vërtet është kur fryma jonë bashkohet me frymën e shenjtë, duke i thirrur atit në përmjet Jezu Krishtit, jo me frymë frike dhe zërmotme. Ne si jemi më sklevër të mëkatit. Amen. Ne nuk i lutemi Perëndis, të themi, ose të lutemi kështu, themi, o Jozef, thuaj çik Maris, që Maria t'i thot Jezusit. Qa është kjo? Jezu Krishti është kur e prifti jën. Amen? Sepse një është Perëndia, thot, dhe një vetëm është nërmjetësi midis Perëndis dhe njerëzve. Krishti Jezus, njeri. Nuk kemi nevojë të lutemi Jozef, ti themi Jozefit, që Jozefit të thot Maris, që Maria të thot Jezusit, se i bie që Jezusit dëgjon maman. Po e them thojza. E së të dëgjon ty. Jo, e them sepse është vërtet për të qeshur. Ashtu, ë? Po fjalë e Zotit çfarë thot? Ai është kur i prifti ju. Futemi direkt në prezencën e Perëndisë. Edhe i lutemi atij. Ne duhet jemi mirënjohës. Ai ndërmjetëson për ne. Edhe le ta mbyll me këtë shembull sot. E di, thash, nuk do zgjatem, po jo, mirë jemi. Ta mbyll me këtë shembull. Romakët 8, vargu 26, thot, po ashtu edhe fryma vjen re. Prandaj thash që fryma e shenjtë e Zotit është çelësi i gjithçkaje. Te Gjoni 4:24 që ne lexuam, Perëndia është frymë. Dhe të gjithë ata që adhurojnë duhet të adhurojnë në frymë dhe në të vërtetën. Po shikoni, po ashtu edhe fryma na ndihmon në dobësitë tona, sepse ne nuk dimë çfarë të kërkojmë në lutjet tona sikurse duhet. Por vërtet fryma ndërhyn për ne me pshërtima të patregueshme. Unë kam pasur momentet e mia në jetën time në lutje me Zotin, ku ju them me sinqeritet, nuk kam ditur se si të lutem. E në fund i kam thënë Zotit, Zot, unë nuk e kuptoj, thjesht dua që të bëhet vullneti yt. Nuk e di. Për shembull, para ca kohësh dëgjova një besimtar që në Amerikë, po ai po kishte një vllat smur në kish, edhe ishte pranë vdekjes, po vuante shumë, edhe po thoshin nuk dim se si të lutemi për të. Ai e një Krishtin patjetër, po na duket se po vuan, edhe sinqerisht nuk dinim se si të luteshim. Kur ai shkoi tek Zoti, kishte lënë një letër. Edhe kishte shkruar që unë dua që organet e mia jetësore të dhurohen. Edhe ishin marrë organet jetësore të tij dhe ishin shpëtuar jetët e tre njerëzve që jetonin me organet jetësore të këtij njeriu. Dëshira e tij është që ndoshta dikush që do të jetojë do të ketë mundësi të shpëtohet. Shpeshherë kur lutemi themi Zot, nuk e di se çfarë është më e mira, por merre ti lavdin. Prandaj ne duhet lutemi sipas vullnetit të Perëndisë. Shpeshherë nuk dim se si të lutemi, jo them me sinqeritet. Mbase keni hasur momente, jam i sigurt. Nëse keni jetën tuaj në lutje, keni dashur diçka me zemër, pastaj keni thënë, ndoshta nuk është dëshira e duhur që i pëlqen Zotit, edhe pastaj ke thënë, Zot, u bë vullneti yt, se unë për veten nuk di se si të lutem për këtë gjë. Nuk di se si, vetë dua kështu, por ndoshta jam totalisht gabim. Edhe Bibla thot, ne nuk, do njerëz dim, vërtet, nuk dim çfarë të kërkojmë në lutjet tona, sikur se duhet. Fryma ndërhyn për ne, me pshërtimat pa të rëgushme. Mu do të mbyllë me këtë histori, si kundur ju thash. Tek libri numrave, na të regohet historia kur Mojsiu kishte nxjerrë Izraelin nga Egjipti. Edhe kishin shkuar në shkretëtirë. Edhe vazhdimisht i ankoheshin Perëndisë. Murmuristin kundur Mojsiut, edhe i thoshin, pse na nxore?
a nuk na mjaftonin qepët preshtë e Egjiptit. Duam u mërzitëm me këtë manën, duam mish. Edhe murmuristin vazhdimisht. Edhe Zoti i tha Mojsiut, tha Mojsi ndau tha se unë dua ti ndëshkoja, ma prej teje dua të nxjerr një komb të madh. Dhe Mojsi u ra përmbys, ra në gjunjë përpara Zotit, tha Zot, të lutem mos e bëj. Mos e bëj sepse çfarë do të thon kombet për emrin tënd? Që Zoti nuk ishte jaft ti çliront ta çliront popullin e tij. Sigurisht që Mojsi u ishte afër Zotit. Dhe Zoti e dëgjonte. Zoti e dëgjonte. Sigurisht që Zoti është duke u adbrez, pa u futur në tokën e premtuar, pavarësisht se Mojsiu i dha kohë, por Zoti bëri atë që tha, megjithse e vonoi edhe e la në kurisë të Mojsiut gjithë atë popull. Por vini re zemrën e Mojsiut. Ai lutej përpara Perëndis. Ndërhynte. Edhe Zoti e dëgjonte. Keni vënë në Bibël, Zoti e dëgjonte Mojsiun. Zoti e dëgjonte. Sa më inkurajon mua kjo gjë thjesht kur i lexoj ato vazhdimisht nga libri i Eksodit numra do të thënë sa çfarë shembulli që është Mojsiu. Por megjithse Mojsiu ishte kaq afër Zotit, ndonjëherë ai nuk dinte se si të lutej. Ju më thoni çfarë po thua? Shikoni ty lexoj 5 vargje nga kjo histori, nuk i kam këtu, thuhet pastaj bitë e Izraelit, është nga numrat 21, numrat 21, thuhet, pastaj bitë e Izraelit u nisën nga mali Horit dhe u drejtuan nga deti i Kuq për t'i ardhur qark vendit e Edomit. Dhe populli, shikoni pak, u dëshpërua për shkak të rrugës. Populli pra foli kundër Perëndis dhe kundër Mojsiut, duke thënë, pse na nxorët nga Egjipti që të vdesim në këtë shkretëtir? Sepse këtu nuk ka as buk, as uj, na vjen nevëri për këtë ushqim të keq. Mendoni pak, ata kishin buk dhe uj, kishin mish dhe ankoheshin për gjërat që kishin. Në vargun 6 thuhet, dhe Zoti dërgoi midis popullit gjarprim flakërues, të cilët kafshonin njerëzit dhe shumë izraelit vdiqën. Shikoni çfarë ndodh në vargun 7. Dhe kështu populli shkoi te Mojsiu dhe i tha, kemi mëkatuar sepse kemi folur kundër Zotit dhe kundër teje. Lutju Zotit, shikoni pak, lutju Zotit që të largojë nga ne këtë gjarprim. Dhe Mojsiu u lut për popullin. Edhe dini çfarë i tha Zotit Mojsiu? Zot, largoj nga ne këta gjarprinj. Edhe në vargun 8, ne do ta lexojmë, Zoti bën diçka komplet ndryshe nga ajo që i tha Mojsiu. Jemi gati ta lexojmë? Pastaj Zoti i tha Mojsiut, bëj një gjarpër flakërues dhe vëre mbi një shtiz, kështu çdo njeri që do të kafshohet prej ti dhe do ta shikojë ka për të jetuar. Tani, në rast se Zoti do të kishte dëgjuar lutjen e Mojsiut, shumë nga njerëzit që ishin kafshuar tashmë nga gjarprinjt do të kishin vdekur. Zoti do të ishte gjarprinjt. Po ata që tashmë ishin kafshuar nga gjarprinjt, çfarë do të ndodhte me ata? Zoti nuk ju përgjigj lutjes Mojsiut. Tha Mojsi, unë e di se çfarë dëshiron ti në të vërtetë, ti dhe populli. Ti nuk e ke iden se çfarë do. Edhe ai këtu bëri një shembull, edhe unë do ta përmend këtë, po thot bën një gjarpër flakërues, vëre mbi një shtiz, kështu çdo njeri që do të kafshohet prej atij dhe ta shikojë ka për të jetuar. Rrugët e Zotit janë ndryshe nga rrugët tona. Amen? Lutja e Mojsiut ishte e mirë, por nuk ishte lutje e duhur. Nuk ishte lutje e duhur. Zotit tha, unë e di se çfarë kërkon ti. Unë e di se çfarë kërkon ti. Në qovë se, thash, do të ishte përgjigjur lutjes Mojsiut, do të kishin vdekur edhe më shumë njerëz. E po tani ata që ishin kafshuar nga gjarprinjt, edhe ata që gjarprindi kafshonin, mjafton të shikonin atë gjarpër për bronzit të varur mbi shtiz. Dhe ata do të jetonin. Do të jetonin. Interesante një gjë e tillë. Shumë interesante. Dini këtu Zoti po pikturon një
një pikturë të asaj që do të ndodhte me Krishtin, i cili tha që, falni, tha që, ashtu si që Mojsiu ngriti gjarprin në shkretë të tirë, ashtu do të ngrit lartë edhe biri njeriut. Ai, jo vetëm që mori mëkatin ton në drurin e kryqit, por ai u bë mëkat për ne, si një gjarpër, në atë shtyllën. Në atë shtyllën. Letër parë Korintësve 5, vargu 21. Ai u bë mëkat për ne. Jo thjesht barti mëkatet tona, mori mëkatet tona, por u bë mëkat për ne. E kjo ngjarje është dokumentuar në fjalën e Perëndisë si një shembull i asaj që do të bënte Krishti. Por çelësi i lutjes është zemra jonë. Dhe zemotra, ne mund t'i themi Zotit shpeshër budalëqe, gjërat të çuditshme me gojën tonë. Edhe fryma e shenjtë e Zotit thotë, mos e dëgjo atë. Mos e dëgjo, ka nevojë për këtë. Ka nevojë për këtë në të vërtetë. Sa mirënjohës duhet jemi Zotit ne. Vlla motër e dashur, a mund të jesh ti mirënjohës Zotit për ato kërkesa për lutje që Zotit nuk t'i është përgjigjur si pas dëshirës të ndë? Se zakonisht e ku flasim për lutje, në themi, sa mirë Zoti mu përgjigj këtu, mu përgjigj aty, mu përgjigj kësaj kërkese, asaj kërkese. Sa mirë që Zoti nuk i përgjigjet të gjitha kërkesave që ne i bëjmë atij, sepse ne nuk dim shpeshherë se çfarë kërkojmë. Ndoshta Zoti të ruan jetën nga diçka që ti kërkon, që ti thua kjo është e mirë për mua. Ndoshta diçka që ti kërkon Zotit mund të bëhet një kurth për ty nesër. Edhe ai ruan jetën tënde. Ruan hapat e tua, shtigjet e tua. Prandaj, ky vargu thot atë që thot, fryma na ndihmon në dobësitë tona, sepse nuk dim se çfarë kërkojmë në lutjet tona sikur se duhet. Fryma ndërhyn me pshërtimat pa tregueshme. Dhe vargu, pasazhi i fundit, le ta lexojmë edhe një herë. Ju thashë do ta mbyll me këtë pasazh përsëri, ju thash nga fillimi. Te Luka 11, sepse kushdo që lyp merr, kushdo që kërkon gjen dhe do t'i hapet atij që troket. Dhe cili nga ju është babai i tillë që po t'i lyp buk djali, t'i jap një gur, ose po t'i lyp një peshk në vend të peshkut t'i jap një gjarpër. Opa, përmend gjarprin këtu. Interesante. Një gjarpër të bën gjëmën. Edhe në realitetin frymëror, sigurisht. Ose po t'i jap një vezë, i jep një akrep, Zoti gjëra të mira t'i jep, e bëra merim tani. Po nëse ju pra qeni të ligjë, dini t'u jep një dhuratat të mira, bive tuaj që më tepër ati juaj, ati në qëllë t'u jap frymën e shenjtë, atyre që ja lypin. A mund të dëshmosh në këtë sallë që i ke bërë Zotit një lutje, edhe të thuash që sa mirë që nuk më dha atë që i kërkova? Unë nuk po të them ngri dorën dhe thuaje. Po thjesht them këtë gjë. Sa mirë që Zoti është bariu i shpirtrave tanë. Dhe ai di mirë nevojat që ne kemi. Po kjo nuk do të thotë, vëlla motër e dashur, që të mos i lutemi atij. Le t'i lutemi atij. Le t'i tregojmë atij që ne e duam atë. Që të jemi të interesuar për vullnetin e tij. Që duam njëri tjetrin, vëllezërit, motrat, që duam të afërmit tanë, njerëzit rreth e rrotull, kolegët e punës. Le t'i lutemi Zotit që ai t'i shpëtojë, t'i jap një rast të më përdor mua, t'i përdor ju, t'a përdor ne të gjithë. Zotit i takon lavdi, amen. Ti themi Zotit të na ruaj nga iliku, por të na përdor për lavdinë e tij. Jemi të dërguar nga ai. Siç thuhet e Gjoni 17. Edhe mirënjohë Zotit për frymën e tij. Që i thot atij mos e dëgjo. Mos e dëgjo këtë më, por ka nevojë për këtë gjë, që është më e mirë. Dhe ai nuk e kupton. Thot për ne. Shumë gjëra vëllezër motra ne nuk i kuptojmë. Do të vi koha një ditë. Kemi për të kuptuar shumë.
deri në atë ditë, le t'i lutemi atit ton qellor, ai është i mirë. Amen? Nuk është si njerëzit në botë, ai është i mirë. Ai është ati i shpirtrave. Ai është bariu, krye bariu. Ai na jep atë që kemi nevojë. Ai na drejton në kullotat me bartë të njom. Na jep shplodhje shpirtërore. Ai na ka dhënë ushqim të bollshëm. Sa mirë që ne mund të hapim këtë libër, ta lexojmë çdo ditë, të lejojmë dritën e fjalës të hyjë brenda zemrës tonë, që vendimet që marrim të jenë për lavdinë e Tij. Jo që të jenë vendime që nuk i pëlqejnë Zotit. Le të jemi ne ndryshe nga kjo botë, derisa Krishti të vijë, t'u japim njerëzve mundësi, t'u tregojmë atyre që Zoti është i gjallë. Edhe ai ka fuqi të shpëtojë jetë njerëzish. Le të ulim kokën gjithë. Lavdi Zotit që ai nuk u përgjigjet kërkesave tona sipas mënyrës tonë. Ai di se çfarë na jep. Letë jemi mirë njohës ati për lutjen, letë kalujem kohë në lutje. A i do që të në japë, nuk do që të në kthej duar bëshë. Ne kemi mundësi të kontaktojmë me Zotin për shkak të dashurisë që a i pati për ne. Qofse Zotit ka folur sot, për jetën në lutje. Për jetën tënde në fjallën e Zotit. Për të dëshmuar të tjerve. Me fjallën e ti. A mund të thuar Zotit, Zot, unë dua. Që të kaloj kohë në lutje me ty me sinqeritet. Nuk ka rëndësi fjalët, Zot, por unë dua që të kem një jetë në lutje me ty. Të sinqert, të vërtet. Me atin tim qellor. Lutuj ati për hallet e tua, për shqetësimet e tua. Lutuj ati për familjarët e tu, për nevojat frymërore që njerëzit rreth rrotull teje kanë. Lutuj ati që Zoti t'u hap sytë. Tu aheqa të verberin e cila ka veshur sytë e njerëzve për ndia i këti shekulli, i kësaj bota. Lutju Zotit të të përdor ty. Lutju Zotit me forcë, me insistim, me kuraj, me forcë. Dhe thuaj, Zot, unë dua që të më përdorësh, dua të jem ndryshe nga kjo botë. Të kem në zemër fjalën tënde, Zot. Dua të ndjek ty, të ecim me ty, Zot. Faleminderit për Krishtin, Zotin dhe shpëtimtarin tim. Le të kalojmë pak momentin heshtje, rrëfeja ti, gjërat e tua, unë do ta mbyll me lutje. Po atë dashur, faleminderit për këtë kohë. U lutem që të bëhet vullneti i yt, Zot, për jetën tonë. Lutem që dëshirat e tua të jenë dëshirat tona. Zot, na fuqizo me anë fjalës. Na ndihmo, Zot, jetojmë për ty. Faleminderit, Zot, për zemrën tënde, për frymarrjen që është lutja, Zot. Lutem na mbush me frymën tënde, dëshirojmë, Zot, kemi kontakt frymëror të vërtet me ty, të gjallë, të sinqert. Zot, na fuqizo në rrugën tënde. Na ndihmo, Zot, që të besojmë fuqisë tënde. Të jemi, Zot, njerëz të gjallë për së vdekurish, praktikisht. Njerëz që i shërbejmë rrisisë jetës, që ecim në rrisinë e jetës. Faleminderit, Zot, për këtë hir të jashtëzakonshëm. Lutem që drejtosh shtigjet tona, Zot. Hapa tanë, të bëjmë vullnetin tënd. Unë të falenderoj shumë për këtë kohë. Faleminderit për ato zemra besimtarësh, që me sinqeritet u lutëm para Tij, duke thënë, Zot, na ndryshon. Zot, merre ti lavdin. Punon në zemrat tona, Zot. Le të shkëlqejmë dritën tënde. Në emrin tënd të çmuar lutem. Amen. Yeah.
letë mos largohemi shpejt, takojmë njëri tjetrin, Zoti bekofshi, jemi të mëkurën.